spatele te bucur, bucur, dora i besa e lumtur. Hap që ka që këte një flet në përshkronja botave. Me ty mendjen lartë të soj, me ty zemrën e gëzoj. Bëhen zoge fluturoj, habitare. Lete, lete bukur, bukur, dora i besa e lumtur. Hap një kaqe, këte një flet në përshkronja botave. Me ty mendjen lartë të soj, me ty zemrën e gëzoj. Bëhen zoge fluturoj, habitare. Habitare, habitare, si ma djeli. Anë Gruaj, çfarë ke qef të bësh në të ardhmen? Doktor ose moderator. Përshëndetje, si e ke emrin? Arion Hoxha. Çfarë ke dëshirë të bësh në të ardhmen? Kameraman. Përshëndetje, si e ke emrin? Trion Smiley. Çfarë dëshiron të bësh në të ardhmen? Doktor. Përshëndetje, si quhesh? Idol Ferate. Çfarë dëshiron të bësh në të ardhmen? Mjek ose portier. Përshëndetje, si quhesh? Iriane Cylaj. Çfarë dëshiron të bësh në të ardhmen? Doktor Shkenca. Përshëndetje, si quhesh? Dina Ferate. Çfarë dëshiron të bësh në të ardhmen? Mos më sa. Si quhesh? Oleg Butyçi. Çfarë dëshiron të bësh në të ardhmen? Doktor. Çfarë dëshiron të bësh në të ardhmen? Polet. Përshëndetje, si quhesh? Ndetës Moni. Qëfar dëshiron të bësh të tardhmen? Të tardhë. Si quhesh? Liza Demaj. Qëfar dëshiron të bësh të tardhmen? Altore. Përshëndetje, si quhesh? Diona Demaj. Qëfar dëshiron të bësh të tardhmen? Mësuese. Përshëndetje, si quhesh? Vele Përvizaj. Qëfar dëshiron të bësh të tardhmen? Konkutar. Përshëndetje, si quhesh? Djar Beqa. Qëfar dëshiron të bësh të tardhmen? Mjek. Sara Hasani. Çfarë dëshiron të bësh të ardhmen? Mjeke. Përshëndetje, si quhesh? Ajola Daute. Çfarë dëshiron të bësh të ardhmen? Mësuese. Përshëndetje, si quhesh? Andrejna Shoshivare. Çfarë dëshiron të bësh të ardhmen? Balerin. Përshëndetje, si quhesh? Faqen Shoshivare. Çfarë dëshiron të bësh të ardhmen? Mjek. Përshëndetje, si quhesh? Lea Demaj. Çfarë dëshiron të bësh të ardhmen? Mësuese. Përshëndetje, si quhesh? Eliza Hoxha. Çfarë dëshiron të bësh të ardhmen? Fizik. Përshëndetje, si quhesh? Medina Behlule. Çfarë dëshiron të bësh të ardhmen? Mësuese. Përshëndetje, si quhesh? Tonjeta Beqa. Çfarë dëshiron të bësh të ardhmen? Mjeke. Përshëndetje, si quhesh? Djela Saite. Çfarë dëshiron të bësh të ardhmen? Bokser. Përshëndetje, si quhesh? Ulta Safiri. Çfarë dëshiron të bësh të ardhmen? Mjeke. Përshëndetje, si quhesh? Jan Rejaj. Çfarë dëshiron të bësh në të ardhmen? Polet. Përshëndetje, si quhesh? Unesa Rejaj. Çfarë dëshiron të bësh në të ardhmen? Balerin. Përshëndetje, si quhesh? Enesa Sokoli. Çfarë dëshiron të bësh në të ardhmen? Balerin. Përshëndetje, si quhesh? Onida Selmane. Çfarë dëshiron të bësh në të ardhmen? Mësuese. Përshëndetje, si quhesh? Enesa Ferote. Çfarë dëshiron të bësh në të ardhmen? Mjeke. Përshëndetje, si quhesh? Tuana Velule. Çfarë dëshiron të bësh të ardhmen? Mësuese. Përshëndetje, si quhesh? Mimoza Selmanaj. Çfarë dëshiron të bësh të ardhmen? Mësuese. Përshëndetje, si quhesh? Astrid Mehmeti. Çfarë dëshiron të bësh të ardhmen? Doktor. Përshëndetje, si quhesh? Ernest Mehmeti. Çfarë dëshiron të bësh të ardhmen? Të këndoj. Përshëndetje, si quhesh? Enes Daute. Çfarë dëshiron të bësh të ardhmen? Mjek.
Përshëndetje të dashur shoqe e shoqe, sot e besojmë së bashku festën e Betarës dhe i kujtojmë me shumë dashuri ditë kur filluam të shkruajmë letrat, shkronjat e ata të gjuhës tonë të bukur shqipe. Përshëndetje të dashur prindër, ju dëshirojmë më mirë se ardhni në programin tonë, të cilin e kemi përgatitur për festën e Betarës.
pasër, ne për e libra në të kërë, glonë për më të kërë, së të një në të fillore. Yeah.
shkurtoj, dhe dhe t'i lëmoj dhe i pasër, së unë të agjës mund të bëj dhe e risa t'i reguar. Thank you.
Se ela é boa, eu não sou.
nga petalen. Sa direk e ku nuk e di fotën njerën. Para veqës vendos pas qyrën, tek buzët duar ma shëngjyrën. Si pa duzën e të mija, që më duke si qëpshia, oksigeni si burbuqe, më duke pas ka gjyrë të kuqe. Të cilët vazhdimisht i kanë përcjellë dhe kanë përkrahur këta fëmijë që këtë mundin e ju gjatë të vitit e kanë shpërblyer një program sa të modest. Sikumosisht e bashkëpunimi i mirë fillt juve, me siguri se edhe mësuesja do ta kishte vështirë. Mirë, por meqense keni qenë çdo herë në nivel, keni bashkëpunuar dhe keni përgjigjur kërkesave të saj, atëherë ajo ka arritur të jap maksimumin për çka e përgjigjoi mësuese Larta Shevani për një punë të mrekullueshme që ka bërë në këtë klasë.
punën e mësuesës dhe angazhimin e ju më së miri që ka shpërblyer nxënësit me këtë program. Dhe janë një ndër klasët më të mira në shkollë, por ndoshta jo vetëm në shkollë në region, por arsye se jo rastësisht kjo klasë ka qenë edhe si përfaqësuese e regjionit të Perizojit në festën gjithkombëtare të Trapetorës në Qilan. Në Qilan ishin prezent përfaqësues nga Shqipëria, përfaqësues nga Lugina, Preshevës dhe nga gjitha regjionet e Kosovës. Dhe klasa që posa e pati që shfaqi programin ishte ndër klasët më të mira që u shpërblyen me një mirënjohje dhe me një komplet të librave të autorit të Trapetorës Qamil Patolli. Mësuesja ardh me punën e vetë angazhimin, po edhe me përkushtimin e nxënësve, për juve sot ka përgatitur këtë program që besoj që ju ka pëlqyer, në të cilin ka përfshirë edhe recitime, edhe këngë, edhe vallëzime, këngë dhe vallëzime moderne, por edhe ato të traditës. Që bashkë shkopi këtyre këngëve dhe vallëzimeve tradicionale, ndoshta në Gjilan u shpërblyen një ndër grupet më të mira që ka pasur një program autoktonë. Pranvera është një më e bukur e vitit. Pranvera nuk ka kuptim pa lule. Lulet janë ato që zbukurojnë pranverën. E këta fëmijë janë lulet e pranverës dhe pranvera e komunës së Shtimës. Në këtë nëse rasti i parë që festa vetorës mbahet në shtëpinë e kulturës, dua falënderoj drejtorin e shtëpisë së drejtorisë kulturës dhe rinisë së sportit. Dhe t'i tregojmë se kjo sallë duhet të zbukurohet, duhet të begatohet me programe, me recitime dhe duhet t'i tregojmë që ne jemi këtu dhe do të jemi çdo herë gatshëm të shfaqim dhe ta zbukurojmë edhe ta begatojmë jetën në komunën tonë. Domthonë, këto janë gjenerat që premtojnë edhe shumë suksesin të ardhmen. Por mos më zot më shumë mos më prishat bukurinë që i dhan ti programi fëmijët. Ne si shkollë kemi paraqitur që do të shpërblemi nga një mirënjohje, edhe në veçantë një mirënjohje e madhe për mësuesen që ka dhënë një kontribucion të madh për këtë program. Faleminderit. Okay.
Shumëta, shumëta. Thank you.
Ja, aber Elisa.